Pako më parë, ora investigim ka publikuar fakte dhe dokumenta se si individ që nuk kanë kryer asnjë vit të shkollës së mesme, i japin mësim në gjimnaz. Më konkretisht, bëhej fjalë për shtetase me iniciale FH, e cila ishte mësuese në gjimnazin Elezi Sufndreu në Kamës. Ce aș puși pe de șpeci mă spire. La capie. La bit. Un gol să cui ca clasă să nu știu să. Pe funde. Eu nu știu asta. Nu știu ca. Nu știu cum. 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 Nu știu. Pas një investigimi disa mujor, rezultoi se numri i AMSës në dëftesën e pjekurisë mësueses nuk rezultonte, as në arkiv dhe as në shkollën e mesme të Saukut, ku ajo pretendonte se kishe kryer 4 vite gjimnaz. Mësuesja me iniciale, FH, i jepte mësim prej 16 vitesh në gjimnaz, por ajo personalisht nuk ishte kryer shkollën e mesme dhe kishte katapultuar nga 8 vjeçarja në universitet. Publikimi i këtyre fakteve ka vënë në lëvizje Ministrinë e Arsimit dhe Sportit. Pas verifikimit të dokumentacionit nga institucioni arsimor, ka rezultuar ajo që ora investigim ka denoncuar. Mësuesja ka ushtruar profesionin me dëftes pikurie false. Drejtoria e gjimnazit ka marrë masa ndaj mësueses me iniciale FH, duke bërë zgjidhjen e menjëhershme të kontratës së punës. Që nga data 4/4/2022, mësuesja që falsifikoi dëftesën e pjekurisë nuk është në marrëdhënie pune, ndërkohë që vijohet edhe me ndjekjen e procedurave të mëtejshme ligjore për këtë rast.